Koronavirusi, Veliaj bën testin e dytë dhe del negativ, publikon foto me djalin. Kryetari i bashkisë të Tiranës, Erjon Veliaj, është shëruar nga koronavirusi. Lajmin e ka bërë vetë publik në Facebook, ku thotë se testi i dytë rezultoi negativ. Në status është kujdesur të saktësojë se është trajtuar në Tiranë dhe askund tjetër. Pas dy javësh izolim, e trajtim mjekësor në Tiranë e askund tjetër. Testi i fundit më nxorri të shëruar nga COVID-19 e më të fortë se kur për të rikthyer punëve të shumta të kryeqytetit ton. Shkruan Veliaj. Në foton e publikuar ka dalë me djalin e tij. E kam zemrën plot mirënjohje për familjen time të vogël, Ajola, Kajan dhe nënat e papërtuara e për familjen e madhe të mira për ju që më dhatë për ditë kur ajo e frymëzim për ta mundur këtë flamë, vijon statusi. Përmende dhe kujdesin që treguan përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë dhe institucioneve të tjera. Do të kishë qenë dhe me vështirë pa këmbgulljen e Ogertës, Albanës, Eugenës e Almës, nga Instituti i Shëndetit Publik, të cilat më këshilluan ta merja seriozisht që në fillim, pa përkushtimin 24 orë të doktorit Perlatit apo injeksionet pupull të infermiere Adelinës, si dhe insistimit ditor të shokut Gramoz për t'u bindur profesionistëve heronj e jo gjithologëve mendjelet.